Jemi së bashku tashmë në hapësirën e intervistës së ditës. Do të kemi një ftuar shumë të rëndësishëm ditën e sotme. Ka të requr jo pak vëmendje në mbar botën testimi që u bën një numri të konsiderueshëm të pacientëve me Covid-19 në Itali. Bëhet fjalë për terapinë e përdorimit të plazmës hiperimune të pacientëve të shëruar nga Covid tek pacientët në gjendje të rëndë. Kjo terapi e cila u përdor fillimisht shikues të nderuar në Mantova dhe në Pavia të Italisë hasi shumë kritika, por më pas ka rezultuar e suksesshme, madje u kthye në një shembull për shumë vende të botës, ka pasur artikuj me dhjetra të tillë të cilët kanë folur pra për suksesin e kësaj terapie. Unë kam kënaqësin që të kem në komunikim të drejt për drejt në këto momente, një prej mjekëve që ka aplikuar këtë terapi është profesor Giuseppe De Donno, drejtor i pneumologjisë në repartin e terapisë intensive në spitalin Carlo Poma në Mantova. Përshëndetje profesor. Mirëdita, buongiorno. Kënaqësi që ju dëgjoj që të flisni në gjuhën shqipe. Për para se të njësë intervjistën, në fakt, duaj që të bëj një falinderim për një zëm të fuqishëm të shqiptarve në Mantova, i zoti Petrit Kozeli që ndimoj në realizimin e kësaj interviste, një ambasadori Shqipëris, duhet thënë, në Itali. Atërë, po njësë me njërë me pyetjet, profesor, përshëndetje. Për të njësur, duaj që si fillim të përqendrohemi që t'japim disa informacione të përgjithshme, profesor, lidhur me terapinë hiperimune. Si realizohet kjo terapi? La terapia del plasma del paziente convalescente l'abbiamo realizzata së bashku në Pavia. Dhe kemi realizuar në një moment kur pandemia kishte goditur Mantovin dhe të gjithë zonë e Lombardisë. Dhe në të një, ashtu si që kishte goditur edhe Huani në Kinë, me qindra pacientë që vinin dhe kërkonin ndimin e shpejt, pacientë që ishë në gjendje të rënd, me format të rënda të insuficiencës respiratore. Kjo terapi, plazma e një pacienti të shëruar nga COVID, a mund të injektohet çdo lloj pacienti apo duhen pasur parasysh disa parametra trupore që duhet përputhen? Atëherë, pacientët që ne kemi pritur janë pacientë me vështirësi të mëdha frymarrje dhe me polimit. Nuk janë pacientët të cilët mund të përjashtohen nga trajtimi me plazmën. Dhuruesit në fakt janë ata që janë të shëruarit, ata që janë në fazën e konvaleshencës, që do thotë pacientët të kuruar, që dhurojnë plazmën për që bëjnë të mundur për të kuruar dhe për të shëruar pacientët tjerë. Profesor, si arritëm drejt këti vendimi për të bërë një terapi të tilë për të realizuar atë në Itali? Allora, come è stato realizzata? Le të themi që ne kemi realizuar këtë loj trajtimi në bashkëpunim mes klinikave dhe mjekve që merë me transfuzionet. Pacientët e shëruar ne i dërgojmë të bëjnë këto transfuzion në spitalin Pavijes në mënyrë që ata të kenë mundësin të dhurojnë plazmën e tyre. Në nivelin e transfuzionit kontrollojmë që antikorpët e kësaj plazme të kenë kapacitetin për të neutralizuar në sajta konë koronavirusit. Çdo dhurues dhuron 600 ml plazmë dhe këto 600 ml ne i ruajmë përmes mekanizmave tonë dhe në këto mënyrë çdo dhurues në lejon që të shërojmë 2 pacientë. E qartë, deri tani, çfarë informacione kemi? Sa pacientë janë trajtuar deri tani me këtë terapi në Mantova, por edhe më gjerë në Itali, nëse është e mundur ta themi? Protokolli ynë në Mantova dhe Pavia ka lejuar që të trajtojmë në fazën e parë 50 pacientë, po aq pacientë janë trajtuar edhe në fazën e dytë. Dhe ne kemi nisur
protokollet e tjera në popullsitë të ndryshme, të cilat në pra në pra, praktikisht janë me qindra pacientët që ne po trajtojmë në këto momente. Duhet të them që tashmë plazma është bërë një trashëgimi e kombit ton dhe shumë qendra po e përdorin. Cilat kanë qenë në fakt, për të na dhënë pak më shumë detaje, cilat kanë qenë efektet tek pacientët? A ka pasur një përzgjedhje të moshës së tyre, pra le themi tek më të moshuarit apo tek të rinjt? Atëherë le të themi që rezultatet janë të shumta. Rezultati i parë është që është parë se plazma konvaleshente, plazma hiperimune, negativizon tamponin, që do thotë që pacientët e humbin virulencën e tyre. Plazma arrin që të mund vazën virale. Kështu që në këtë mënyrë tamponi në këtë moment mbetet një tampon negativ, pra është negativ dhe virulenca. Forca e dytë e këtij trajtimi është ulja e vdekshmërisë. Një pacient e rënd me gjendje të rëndë që kemi trajtuar, kemi arritur pra që të ulim edhe pra me uljen e minimumit të 10% të vdekshmërisë. Ajo që është më që është jo më pak e rëndësishme ka të bëj me hospitalizimin e të shtruve. Kjo lloj trajtimi na mundimon për të ulur nevojën e njerëzve për të hospitalizuar. Pra, janë tre momente të rëndësishme. Dhe ne nuk kemi përjashtuar askënd nga trajtimi. Dhe për këtë arsye kemi vijuar të injektojmë plazmën edhe për të moshuarit, edhe për shumë persona tjerë që kanë këtë lloj problemi. Kemi dëgjuar profesor dëshmi të pacientëve të cilët u janë nënshtruar kësaj terapie dhe që kanë deklaruar që kanë pasur efekte shumë të shpejta, brenda një apo dy ditëve. Si është e mundur kjo? Rezultatet pozitive vinë në pak ditë, në pak kohë. Dhe ne kemi që përgjigje të këtij lloj trajtimi që prej orët e parë, sepse pikërisht duke mundur ngarkesën virale, shmanget direkt temperatura dhe menjëherë përmirësohet edhe insuficienca respiratore. Dhe kjo mund të verifikohet edhe me prova në laborator. Pra, kjo reduktohet menjëherë të gjithë simptomat që ka dhe shkaktohen nga koronavirusi. Pra, praktikisht kjo e gjitha është e verifikueshme dhe pranueshme. A ka të dhëna se sa pacient mesatarisht kanë shpëtuar nga rreziku i humbjes së jetës, flas për ata që janë në gjendje të rëndë, që kanë qenë në gjendje të rëndë? Protokolli ynë parashikon trajtimin e pacientit me gjendje të rëndë, që thot që kanë probleme të mëdha me frymarrjen. Dhe unë punoj në një terapi intensive dhe trajtoj vetëm pacient me gjendje të rëndë. Them rënd, po jo shumë të rënd, sepse kur dëmi është shumë i rënd, pra kur mushkëria është dëmtuar shumë, për shkak të fibrozës pulmonare, nuk ka ilaç që e përballon. Në rastin ton, në Pavia, mbi 50 pacientë që kemi patur vetëm 3 vdekje. Sa i takon popullsisë të moshuar, kemi patur ulje të vdekshmërisë nga 35% që ishte më parë në 8%. Pra duhet të them që numrat janë interesantë dhe edhe të dhënat që na vijnë nga kultura kineze tregojnë dhe e konfirmojnë këtë lloj përqindje të rezultateve. Atëherë, doktor, ka pasur shumë kritika në fillimet e publikimit të kësaj terapie. Kanë qenë ekspertë të cilët kundërshtonin hapur këtë terapi. Po tani, cilat janë reagimet? Duhet të them që kemi bërë shumë vështirësi ta zhdukanojmë këtë terapi dhe kemi bërë shumë vështirësi dhe ka kërkuar një përpjekje të madhe. Pas kësaj, profesor Santini dhe të Melio Klinik
na ka dhënë një dorë të rëndësishme për të dhënë një impuls për përdorimin e plazmës pacientit konvaleshent. Dhe tashmë në Itali të gjithë rajonet janë angazhuar për ta përdorur këtë. Dhe përdoret gjithnjë më shumë. Dhe nuk ka ditë që tashmë në literaturë nuk shfaqen detaje për sa i takon përdorimit të plazmës së pacientit konvaleshent. Dhe kjo për mua është një kënaqësi e madhe, dhe është një arritje. Është cilësuar si një nga ngjarjet më të bujshme shërimi i një fëmije me leucemi pasi është bërë terapia e plazmës. Sa e vështirë ka qenë që të ndërmerrnit këtë vendim për këtë rast? Atëre, ne kemi trajtuar edhe një zonjë që ishte shtatzënë dhe kemi bërë që kjo zonjë të shpëtonte dhe që shtatzania të vazhdonte. Kemi përdoru plazmën në pacient që kam pas pacient që nuk prodhonin antikorpe dhe i kemi shpëtuar nga këto fazat të rënda të pulmonitit. Rasti i italianit, i fëmijës që është trajtuar, është një risi në të dhëna. Fëmija është negativizuar në nivelin e ta për t'i lejuar më pas që t'i nënshtrohej terapianti të midollos. Që do thot që ishte një fazë shumë e rëndë e leucemis. Fëmija është negativizuar dhe terapianti është bërë me sukses. Kjo do thot që plazma ka një mundësi edhe në mbrojtje, edhe për personat që kanë sëmundjet ndryshme, por me tampon pozitiv. E qartë, vëndi im, profesor, Shqipëria ka dërguar disa pako më parë mjek dhe infermier për të ardhur në ndihmë kolegëve të tyre italianë, ato javë të vështira të luftës me COVID-19. Në ditët e fundit, në Shqipëri ka një rritje të alarmit, pasi ka një rritje të rasteve pozitive me COVID-19. Kjo ka ndodhur pas hapjes të aktiviteteve, pas daljes nga karantina. Cilat janë këshillat tuaja për të ulur numrat e të prekurve? Atëherë unë them që nuk mund të mbetet të mbyllur në shtëpi për gjithmonë, sepse kjo e shkatron totalisht ekonominë e vendeve, por ul edhe moralin e qytetarëve. Prandaj karantina duhet të përfundojë por ne duhet të jemi të shkatët që të përdorim masat e parandalimit. Pra në këtë mënyrë të ruajm një lloj distance mes personave të cilët nuk janë pjesë të njëjtë bërthamë familjare. Që do thotë është të rëndësishme të mbajmë maskën. Maskën unë do të mbaja edhe në vendin e punës. Si që bëjmë ne në spital edhe për të mbrojtur të tjeret, apo qoftë edhe veten. Edhe për të mbrojtur pacientët. Gjë e tretë që është rëndësishme, është duhet që në mënyrë të shpesht të lajmë duart. Unë ja këshilloj italianëve, por edhe Shqipërisë të gjë. Sepse nëse këta dy vënde miqë, shojnë këtë norma që unë do të vazhdoja të vëzhgoje për shumë kohë këto të dhëna. Mendoj që edhe pse kemi mundësi pozitive, vështirë se këto do të evoluojnë në format të ndryshme të sëmundjes. Prandaj, duhet të them të vërtetën, një falenderim i jepet popullsis e cila e ka pranuar karantinën për të ndihmuar neve mjekve dhe infermierve që të bështasim kurat. Një falenderimi i madh shkon për të gjithë mjekët dhe infermieret italian dhe shqiptar të cilët janë angazhuar për të përballuar pandeminë. Sipas jush, profesor, a mundet të aplikohet në Shqipëri nga mjekët shqiptar terapia e plazmës hiperimune? Atëherë, unë mendoj që gjatë këtyre ditëve ne po bëjmë disa telekonferenca me pjesën e Amerikës Jugore për diskutuar edhe aspektin ekonomik edhe aspektin shëndetësor, që është ndryshme nga Italia dhe shumë e largët nga Shqipëria. Sepse ne jemi më të evoluar në aspektin ekonomik dhe jemi duke drejtuar në gjatë këtyre ditëve një telekonferencë me Perun dhe Kilin.
Javën e kaluar, ne kemi aktivizuar plazmën në Kenya, që do thotë që në këtë mënyrë të gjithë vendet me pak a shumë precizion të zhvillojnë dhe të nisin këtë procedurë. Shqipëria i ka të gjitha karakteristikat për ta bërë këtë gjë. E qartë, mes një rimbyllje të aktiviteteve, çka është paralajmëruar nga qeveria ditët e fundit, dhe aplikimit të plazmës hiperimune, çfarë këshilloni për një vend si Shqipëria? Jam e bindur po ju dëgjojnë shumë ekspertë në këto momente. Jo, si, purtroppo è il guaio di questo momento. Për fat të keq, është që në këtë moment të çdo ekspert do të thotë vetën, por unë them gjithmonë që duhet të arsyetojmë e tener conto anche duhet kemi parasysh edhe faktin që ky virus e njohim shumë pak. Gjëja e parë është që unë do të mbyllje sa më pak të jetë e mundur, sepse një vend i mbyllur është një vend që nuk progreson. Është ajo që duke thënë që më parë, që do të ketë sigurisht do të ketë infektime. Arma e plazmës kovaleshente është një armë që unë do të përdorja, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës po mendojnë ta përdorin dhe si profilaksi, duke ja dhënë stafit mjekësor. Mendoj që kjo është një armë që duhet patur në dispozicion, edhe sepse që është një armë që kushton shumë pak. E qartë, sipas jush profesor, vaksina anti-Covid është një zgjidhje për të kuruar pacientët në muajt e ardhshëm? Vaksina ende nuk e kemi. Është një lajm i këtyre ditëve që janë duke sintetizuar, por unë shpresoj që kjo vaksinë të ketë një profil sigurie që mund të na bëjë të qetë, por do ta analizojmë kur ta kemi. Vaksina ka një rol të ndryshëm nga plazma, sepse shërbon si profilaksi, por dikush vaksinën nuk do ta bëjë. Dhe dikush vaksinën nuk mund ta bëjë. Atëherë të kesh në dispozicion plazmën e pacientit kovaleshent është një armë që ne mund ta luajmë për të trajtuar pacientët që sëmuren. Edhe sepse mendoj që mes shtatorit dhe tetorit do të jetë vështirë që ta kemi këtë vaksinë. Dhe nëse në shtator tetor do të rikthehej sërish vala e dytë e Covidit, atëherë ne duhet të patjetër që të jemi gati. Në Itali po mendojmë që të bëjmë bankat e plazmave. Pra, çdo rajon duhet të pajiset me një rezervë plazme për të përballuar një val të mundshme të dytë, gjithmonë në pritje të vaksinës, por duke e integruar atë që është edhe aksioni i vaksinës. Profesor De Donno, kam një pyetje të fundit. A ka pësuar, ose çfarë lloj, shfolu shumë për një pësim të mutacionit të Covid-19. Çfarë të dhëna shkemi? Atëherë, ky është një koronavirus dhe koronavirusit në vetvete edhe përsojnë mutacione me shpejtësi caktuar. Dhe prandaj ne e sugjerojmë plazmën e pacientit kovaleshent, sepse plazma e ndjek pikërisht të lloj mutacioni të virusit dhe jep mundësin organizmit që të reagoj dhe të replikoj këtë lloj mutacioni. Gjë të cilën vaksina, nëse do ketë, nuk mund ta bëj. Këtë do ta thotë koha dhe literatura, por siç thoha më parë, këtë virus e njohim shumë pak. Dhe unë mendoj që shpresoj mos ta shoh më, sepse atë që kemi parë mes shkurtit marsit dhe prillit këtu në spitalet që kemi patur në Itali, sidomos në veri të Italisë, është diçka që syt e mi nuk mund ta përballojnë edhe një herë tjetër. Por duhet të jemi gati në rastin se ky virus rikthehet sërish në derën tonë. Dhe mendoj që plazma është një nga tre armët që ne duhet patjetër ta përdorim dhe ta kemi gati. Profesor, shumë kënaqësi që gjetët kohën për këtë intervistë. Faleminderit. Grazie mille a voi. Grazie. In bocca al lupo e un abbraccio ai fratelli albanesi. Faleminderit, fat të mbar dhe një përqafim për gjithë vëllezërit shqiptarë.